udhëton në të gjithë Evropën duke shmangur sanksione dhe duke jetuar në luks. Kjo është jeta e re e Ludmila Putinës, ish gruas e Putinit, tashme martuar me Arturos Shëretni, 20 vjet më i ri. Të dhënat janë bërë publike nga gazeta gjermane Bild, kjo fundit i referohet deklaratave që kanë ardhur nga Maria Pevçik, aktiviste dhe bashkëpunëtore e disidentit rus Alexei Navalny. Ajo postoi në Twitter disa foto të vilave të bashkëshortëve dhe disa prova në lidhje me hetimin. Ndërprunat që çifti zotron janë apartamente dhe vila milionerësh në Biarritz, Davos dhe Marbella. Të gjitha pasuritë janë në emër të Arturos Shëretni, dhe kjo është jetë si një manovër që ish bashkëshortja e Putin të shpëtoj sanksioneve. Dyshimi është se prunat në të vërtetë i përkasin Ludmila Putinës, e cila është e futur në listën e personazheve të sanksionuar vetëm nga Mbretëria e Bashkuar. Gazeta gjermane që botoi hetimin raporton apelin e Pevçik. Grini më njëherë pronat e familjes Oçeretni dhe etoni origjinën e parave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.